Unë erdha sot për të dëshmuar për këtë letrën e Spartak Braus. Unë nuk e kam takuar ndonjëherë kurrë dhe nuk e njoh bashkëshorten e Kastriot Ismailajt. Sqarova që edhe Kastriotin duhet të kemë 10 apo 12 vjet pa e parë dhe pa e takuar ndonjëherë. Edhe që s'kam biseduar kurrë me ndokënd në lidhje me çështjen e arbitrazhit dhe s'kam dhënë askujt asnjë lloj shpresë, garancia apo indicie siç akuzon zoti Bravo, për nëse qeveria dëshiron që të jem dhe unë një dëshmitar në krah të qeverisë për arbitrazhin që ka ndaj kompanisë Dia, unë si ish-ministër jam i gatshëm të ndihmoj qeverinë që mos t'i humbi këto 135 milionë euro. Unë jam i bindur që kontrata mes Çezit dhe Dias ka qenë një kontratë korruptive, e ndikuar politikisht nga Ilir Meta, e paralizuar në mënyrë të njëanshme nga Dia, dhe ku kanë përfituar politikisht njerëz të afërt me kryetarin e kuvendit, zotin Ilir Meta. Unë kam dhënë edhe fakte publike edhe më parë, një deputet aktual i LSI-s, në kohën kur nuk ishte deputet, po ishte mik i Ilir Metës, ka përfituar disa si parash nga kjo. Disa media nuk kanë pranuar që t'i publikojnë filmimet që unë fakti kam edhe me vete në një USB. Besoj pak më vonë sot nga emaili im do t'ja kaloj disa mediave online që të bëhet dhe kjo publike. Janë dy parti në qeverisje, njëra vjet nga mëngjesi në darkë dhe tjetra dhunon nga mëngjesi në darkë, me taksa, me gjoba. Pra ne kemi destabilitet, nuk kemi stabilitet.